Për mbi 23 vjet, DJ Versus mund të gjeni në çdo klub dhe event të ngjarjeve të ndryshme në Bullgari si dhe jashtë vendit. Aventurat muzikore të Versus rrjedhin nga mosha e tij brish 14 vjeçare adoleshencës dhe janë të lidhura me mjedisin në të cilin ai u rrit. Në atë kohë babai i tij kishte një kompani e cila prodhonte pajisje audio dhe DJ. Dhe ai ishte gjithashtu një muzikant. Muzika u bë jeta dhe fati i të gjithë familjes. Vet Versus e filloi udhëtimin e tij duke dëgjuar shumë muzikë dhe duke eksperimentuar, i rrëmbyer plotësisht nga muzika madhështore që nga fëmijëria, ai gradualisht zhvilloi një karrierë solide të muzikës si DJ. Që nga fundi i shekullit të 20 deri më sot, ai mund të konsiderohet si një artist dhe producent i muzikës elektronike. Ndërkohë, ai është ftuar në vende të ndryshme të botës për të performuar. Një element tjetër thelbësor i biografisë së DJ Versus është Utopia, e bashkëthemeluar me DJ Smuk. Ndërsa jeton të jetën e vrullshme të natës si një DJ, Versus gjithashtu kalon të shumë orë në studion e ti, duke punuar në muzikë. Por aspektet e lidhura me muzikën nuk mbarojnë këtu. Përveç ndërtimit të një karriere të suksesshme dhe të shkëlqyer muzikore, DJ Versus është gjithashtu pronari i kompanisë së prodhimit të pajisjeve audio, ndriçuese dhe DJ të Hitex Pro. Nëse do ta përmbledhim jetën e DJ Versus me një fjalë të vetme, do të jetë thjesht muzika.